themi, ulemi edhe të flasim për këtë këngë të Ergit, duke cikur në risjell kënga Ergin sërish mes nesh. Po, faktikisht është për ne është një event mushtlus, do thosha. Është një këngë që ne e gjetëm vonë, e është prodhuar në 2016 nga shtatori, kur përgatitej ndërko, ai desht kapte verën, sa është këngë verore, tip diskoja është, një këngë shpërthuyse. Ai tendenca e Ergit gjithmonë ishte të eksperimentonte gjëra të reja, të ikte nga flu, nga ritmi i drejt, ai ka aplikuar këtu një ndërthurje mes kantos dhe rapit, mes ritmit dhe kundër ritmit. Është një këngë interesante. Kulti është dashuria, si këtu. Sigurisht ka një ekstaz rinore më në saj, si thot ai, dashuria që dhuron një themë gjithmonë është si një festë e bukur e gëzueshme. Edhe pikërisht ky moment është. Në fakt ai kishte regjistruar pra edhe kishte si zonë kishte hedhë, kishte të mbyllur. Ai kishte edhe një këngë tjetër ku i valon me këtë bazë muzikore, me këtë bit që i kishte trajtuar si ballad. Është shumë e bukur dhe po e se mbylli sepse nuk kishte bek vokalet, megjithatë ne do ta lançojmë për kuriozitetin. Pra edhe ajo mund të sillet, pra edhe ajo ka mundësi të sillet. Sillet, se është shumë romantike, është e kundërta kësaj. Po e njëjta glorifikohet femra, po këtu janë hallet e dashurisë në pjesën e dytë. Killit titullohet e dytë, e ka nga dytë. Është një balladë shumë e bukur, edhe aty ka rep, po ka edhe të kënduar. Them se janë dy antipode që provojnë edhe një farë mënyrë edhe atë aftësinë e tij edhe talentin e tij, me të njëjtën bazë muzikore, me të njëjtin bit. Ju e keni shoqëruar edhe me videoklip, këngën sigurisht. Faktikisht. Si e përgatitët videoklipin? Para se ta shfaqim. Videoklipin ne këto na kanë pengun faktikisht, ne jemi përpjekur mungesë tërgit, mendojmë me animacion, këtu çishte asnjë specializuar me sjell në atë mënyrë. Kemë kërkuar variante të ndryshme, po një mik i imi Valmir Hysa, shumë i talentuar, mori nga X-Faktor dhe përpoj së sinkronizoj e të adaptoj sa të mundet që ka nga të veshët edhe për cilë një lejë emocioni sa të mundet. Me pamjet e Ergit. Sigurisht nuk është adekuati për këngën, por aja është përpjek në momentet sa këtu me fut falë talentit ti për me dhuru një dhe materializimi, po themi, të këngës edhe me figurën e Ergit. Kuptohet që klipi nuk ka pretendimet e një gjane perfekte, si nuk është e bame, është e diktume, për me gjithë mundësi edhe ne kemi sjellë këtë klip. Falenderoj Valmir Hysën, veçanërisht për këtë. Ne këngën e kemi zhvullu, të më thanë fillim vitit e kemi marrë, falenderoj shumë Blend Kalivacin edhe Eland, sepse aparaturat kishin dalë jashtë lojet, ne pëhumë më të sa vjetë me dhimjen tonë dhe su kujtume, të më thanë kure kujtume u deshtë me e gjithë, pa ta i kishin rrujt me fanatizëm të dy variantet, kështu që në banë një dhurat shumë të male, po mendoj se kjo vlen për ne, vlen edhe për frenësat e Ergit, dashamirësit e Ergit, që të marrin, ta shofin, dhe më thanë të admizujnë edhe herë me ata tiparet e karakteristikat e tia. Ka një titull kënga, i keni vënë një titull? Loko, kështu e ka lanë ai. E ka vënë vetë ai. Po, nërsa kënga tjetër Killed, dhe më thanë një shmendur mësë ga bofësha spanjisht, Loko, Killed, më vrave, diçka kështu, i vrarë. Po. Në antipodin, entuziasmin, gëzimin, po një kohës është edhe trishtimin që e dashuria, dhe më thanë, është një nërtim si e mes, dhe thosha i kongës, ka një trup, por në fakt janë të nërtu me dy vija melodike, dy kantot kretë nërshme nga njëra tjetër. E unë duaj që ne ta shfaqim, tani kemi ekskluziv sot, shfaqin e kësaj kënge, Loko, një farë mënyrë e kujtojmë edhe Ergin, në përmjet këngës së ti të fundit, kënga e fundit e Ergidinit.